Drejtoria Rajonale e AKU-s Gjirokastër për muajin janar 2021 ka kryer 90 inspektime. Nga këto inspektime janë dhënë 9 falemërime, kryesisht për mungesë dokumentacioni. Janë marrë dhe 40 mostra për analiza fiziko-kimike dhe mikrobiologjike, analiza të cilat kryen laboratorin e pranë drejtorisë tonë këtu. Ne kemi ushtruar një kontroll në të gjitha subjektet kryesisht që kanë produkte ushqimore, supermarkete, markete, po edhe ato subjekte që janë në planin dhjetor të inspektimit të drejtorisë tonë.